أعوذ الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، ولا عاقبة للمتقين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم نبينا محمد صلى الله تعالى عليه أجمعين. أما بعد، فلنرحم الله تبارك وتعالى يدرجون الصلوات ودشم السلامة me të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kemi respekt për familjen e tij të pastër. I nderojmë dhe respektojmë të gjithë shokët e tij pa përjashtim, si dhe lutemi për gjithë muslimanët besimtarë dhe besimtare deri në fundin e kësaj bote. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun tebaraka ve teala që ky takim i hyni këtë prej veprave tona të mira, të cilat veprat mira do të na gëzojnë nesër në takimin tonë me Allahun të baraka wa taala, do të na bëjnë faqebardh në atë ditë ku disa njerëz i kanë ftyrat e bardha, ndërsa disa të tjerë i kanë ftyrat e nxira. Allahu na mbrojt inshallahu taala. Po humbur kohë, po vazhdojmë me takimin e radhës me surën Gafir, ajetin 51. Allahu të baraka wa ta'ala thot: Bismillahirrahmanirrahim, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kjo ajet të ndëruar vëllezër, në fakt është ligj prej ligjeve kosmologjike të Allahut te baraka ve teala, ku Allahu i madhreshëm thot: sigurisht ne do t'i ndihmojmë të dërguarit tan dhe besimtarët, si në jetën e kësaj bote, ashtu edhe në ditën kur do të sillen dëshmitarët. Është interesant kur e analizojmë fillimin e këtij ajeti nga aspekti i gjuhës arabe, nga aspekti gramatikor. Ajeti fillon me këtë pjesën inna, e që në gjuhën arabe kjo në brendinë vetë nënkupton një përforcim. Do të thonë Allahu te baraka ve teala kur dëshiron me na jap neve informata dhe lajme në të cilat nuk ka dilema, nuk ka dyshime, Allahu te baraka ve teala nga madhështia dhe bukuria e gjuhës së Kur'anit, në këtë rast gjuhës arabe, Allahu të baraka wa ta'ala e sjell në atë stil që nuk lënd fare vend për dilema dhe për dyshime. Prandaj edhe Hasan Efendia rahimahullah, Hasan Efendi Nai, përkthyesi i Kur'anit, ka tregu se është një njës i vërtet i gjuhës së Kur'anit dhe ka përkthy, shiqoni se ka përkthy në gjuhën tonë. Sigurisht, më thonë, nuk ka këtu asë një dilem për këto tash që Allah po do në më najaut një informat. Ne do t'i ndihmojmë pejgamberet tanë. Është interesant prapë, lënë në suru, po ashtu, folja në suru, fillon me lamin, ju gjithë dini me lexu Kur'an. Edhe këj lam, si një pjesës, i thojnë gjuhën arabe lamu të ekid, lam i cili në momentet e caktuara përdoret po ashtu për përforcim, për diçka që me e vërtetu, mos me lonë fare mu dilema, dyshime. Dhe më thonë, shiqoni, Allahu të bara këva tala po na fletë për një ligjë, mos të harojmë kjo ligjë, dhe po na pëndon edhe ai besimtari që e ka imonin më të doptin, edhe ai besimtari që ndoshta kanën apo ka kalu gjatë jetës e ti momentet të vështira duke u dhe në sprova një mbas një, edhe nga imoni dopt mund të ketë në një dilemë,
mundet për një moment me ju luhat mendja. Allahu të baraka wa taala po thot, sigurisht ne gjithsesi do t'i ndihmojmë pejgamberët ton. Presje. Walladhina amanu, era ata besimtar, era ata që kanë iman. Kur kam ndihmu Allahu dhul jalal? Fil hayatid dunya. Fillimisht kjo ndihmë vjen në jetën e kësaj bote. Po nuk ndalet. Wa yawma yaqumul ashhad. Po kjo ndihmë do të vjen edhe në ditën kur vijnë dëshmitarët, në ditën e gjykimit. Pra me vëzër, mësimi i parë nuk do të harrojmë asnjëherë se po flasim për një ligj prej ligjeve të Allahut që nuk ndryshon prej Ademit deri në fund. Prandaj mos u zgjenjë. Mos u lig. Ne shumë herë ndoshta ndihemi shpirtërisht keq kur dëgjojmë dhe shohim lajme edhe pamje tronditëse që ndodhin andej në pjesë të caktuara të botës islame që ka i ndodhin umetit Muhammedit a.s. Mirë po, ligjin më se hara. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya. Sigurisht se ne do t'i ndihmojmë të dërguarit tanë. Ne, kër realizojmë jetën e pejgamberëve të Allah, në fund, epilogu dhe fundi i çdo pejgamberit Allah të arsaj ka dalë fitus, ka dalë triumfus, i ka triumfu kundështarë dhe armisht e ti. Prit të dërguarit tonë, Muhammedit tonë të dashur a.s. edhe pejgamber tjerë. Mirë po, kjo nuk vlenë vetëm për ata, po të ishte vetëm kështu, prap neve kishme në mbetë zhgënjim, se numri i pejgamberëve të Allahut është shumë i vogël. Mirë po Allahu te bareku ve teala ka treguar se ky ligj vlen edhe për besimtarët, walladhina amanu, për ata që janë imanlitë vërtet. Dhe kjo ndihmë, kjo mbështetje, ky suport fil hayatid dunya. Fillimisht muslimanët dhe besimtarët kanë me përjetuar në jetën e tyre në këtë dunja. Dhe kjo ndihmë përjetohet qoftë kur kemi të bëjmë me besimtarin kuptimin individual, qoftë në raportin e ti me të gjithë, në raportin e ti në radhë parë me nefsin e ti, në raportin e ti me familjen e ti, ndonjëherë ndoshta dikush prej familjarëve, ndoshta ndonjëherë ndokush prej neve ka sprovë që dikush prej familjarëve ti e kundërshton, por mos më thoni i bëhet hasëm. Në raport me të afërmit e ti, në raport me shokët e ti, në raport me kolegët e ti, në raport në cilën do periudhë kur ka qenë student, kur punon, në raport me shoqërinë, në raport, gjithmonë kjo vlen. Po kjo ndim sigurisht se do të vjen në shprehje edhe në ditën kur do të sjellin dëshmitarët në ditën e gjykimit. Kjo është një kuptim. Një kuptim tjetër që e përmend Imam al-Qurtubi dhe që e ka theksuar doktor Mabulsi është se domthon të ndruar vëzë. Kër ne tash fillojmë me mendu edhe me analizu këtë ndihmën Allah, që Allah po përmëton, që s'kemi një dilema. Kër fillojmë ne tash me analizu, a thua Allah, si vjen kjo ndihmë Allah, si manifestohet dhe si shprejt në përditëshmëri në jetën e një besimtari. Në regull, i këna pa pejgamberët Allah, e ke di jetën e tëre, i këna pa sahabët, hadi po e marim këta jetë dhe po mundohemi me e përjetësu në ditët tonë. Sigurisht se edhe nëse dëshirojmë me bo këtë lloj ekspertize, ne mundemi pothuaj se çdo ditë çdo njëri prej neve me pa se si Allahu te baraka ve teala e ndihmon besimtarin e vërtet në jetën e kësaj bote. Qoftë atëherë kur kemi të bëjmë me ballafaçimin e koncepteve, bindjeve, ideve, filozofive, shkollave të caktuara, gjithmonë besimtari është triumfues. Gjithmonë imani fiton. Shiqoni, ndonjëherë në dukjen e jashtme neve mund të na duken jo fitore ato çfarë i përjeton një besimtar apo një grup i besimtarëve. Mirpo, nëse shiqojmë më afatgjat, nëse shiqoni, jo çdo herë fitoria është në rezultat. Njerëzit e dojnë rezultatin, e vërtetë është kjo. Mirë po, ndë njëre fitor është fitorja dhe triumfi i ides, i bindjes. Prandaj, munafikët nuk e kanë kuptuar momentin e hendekut kur pejgamberi ka qenë duke hapi stikame
edhe kur ojën kur o taku me atë gurin e madh, edhe kur i ka rënë me çeketën ka thonë bismillah Allahu akbar, kur kanë dalë xhixhat e para ka thonë po i shoh pallatet e përsis. Munafiqët tas kanë kuptuar se ata e kanë imagjinuar fitoren vetëm në atë dimensionin e shkurt në raport se ka qenë me dinja rrethume prej armiqve. Dhe ata thonë e patëm na u gri punën. Ne këto koncepte mundemi me i zbërthy edhe në realitetin e popullit tonë. Për shembull, se kam para vetit shumë ajete, koha shumë e shkurt, për shembull, ta bëj një krahasim. Deri në 98-ën, ne kemi qenë të rrobnum, të përsekutum, të rrahur, lloj-lloj padrejtësi, lloj-lloj zullum ka përjetuar shoqëria jonë. Mirë po, prej 91-ës në 98-ën, nëse e marim këtë periudhë, a ka pas momente kur populli shqiptar, kur ne kemi triumfu shumë herë kundër shkaf, shumë ka pas momente. Nuk ka momente vetëm me cip pushkën. Vet organizimi jetës që ne ja kemi bën atë kohë shoqërisë. E kemi formuar, me thonë, një shtet paralel. Vazhdimi i shkollës, shkollë të mesme, shkollë fillore në fakultet, paralel, i ndonë prej plan programit të Serbisë, i ndonë prej buxhetit, o konfitore kundër shkallës. Vetë organizimi i shëndetësisë dhe ajo që ka ju ka ofru populatës shërbimje mjekësore prej ambulantave të improvizume o konfitore. Ka pas momente kur kemi filluar me hum beteja. Po i shoh këtu tre bura që jënë mën mosh, ju tjerë pak e mëni men, o kur një radio i ka thonë Radio Salavia, Radio Sërbisht, fillun të rritë dhe të rejat nga mungesa që ka me dëgju dhe që ka me pa, kretë me dëgju Radio Salavin. Sërbisht! Sërbisht! Se aj armiku do në të ty me ta pastru mendjen, me ta pastru, do më dhënë me asimilu, kadal. Ha? Po, kreta e rezistencë, para se me kris pushka e UÇK-s, ka qenë një rezistencë që në faktu konfitore e jona. Aj ka pas policë, aj ka pas njësi speciale, kur ka dasht t'ka reje, t'ka grabite, t'ka plashkit, po ti me bingjën tonë dhe e ki mujtë. Apo, e ki mujtë. Pra dhe nuk do t'me kërku në gjithmonë rezultatin që është po dhe. Jo, është si pas shkijeve, ata jënë konë fitus. E në fund, kush dhënë fitus? Ata në kanë ditë dhe në kanë dëbu për i shtepijave tona, në ditën e Kurban Bajramit, e kanë djegë dhe e kanë shkatru pasurin 50-100 vjetë që kanë punu të parë tonë, e kanë doqë kriti infrastrukturën, që ka po dijone, në e kanë djegë dhe gjamit. Po në fund, kush dhënë fitus në fund? Ha? Po dhjetë. Sigurisht ka pasoja, ka telashe, ka probleme, po fund ne dolem fitus. Dhe me emër të Allah, deri sot është kjo tokë Allah, ata më këtu s'kanë qka lypin. Me ardhë me bo zjarët mu i vinë, po me ardhë edhe njerë ata mu bo zëtni, e na mu bo qole, kjo s'ka me ndodhë me lejnë Allah të varë këva tala, illa për pas nëse Allah në arrujt e lëshëm rrugën e Zotit, e mund të në vjenë ndë një denim, e atëherë mund të edukohemi prapë, prej armikut, për shkak se e kemi lëshu rrugën e Zotit, prandaj ky ajet është shumë i rëndësishëm vëllazër, mos e harro për asnjë moment. Vazhdon ajeti 52 dhe 3, thot Allahu ul Jilal, "Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum." Thot kur vjen kjo dita, po kthehemi prapë te ajeti 51. Ne sigurisht do t'i ndihmojmë të dërguarit tan dhe besimtarët në jetën e kësaj bote dhe në ditën kur vijnë dëshmitarët. Tash vazhdan. Kur vjen kjo dita kur Allahu te baraka ve teala sjell dëshmitar për me dëshmu kush ka më shku në xhennet edhe kush ka më shku në xhehenem. Allahu te baraka ve teala na jep disa sekuenca të kësaj dite dhe thot, kjo është dita kur ata që janë kon keqbërsa, ata që janë kon të këshi, ata që janë zhyt në haram e në gjunahe, është një ditë që shfaqësimi i tyre, kur ata kanë me fillu me kërku falje, është një ditë që shfaqësimi i tyre nuk ju bën dobi. Nuk ka më tash këtu keq ardhje. Shfaqësimi vlen deri sa i gjallë jetën e kësaj bote. Në momentin kur ndahet shpirti prej trupit, atëherë më nuk ka mundësi ti mu shfaqësu para krijuesit. Ata i pret mallkimi dhe një vendbanim i keq.
Ne i kemi dhënë Musait udhëzimin ton dhe ju kemi dhënë në trashëgim bijve të Izraelit, Beni Israelve, Israelit, librin, më thonë të vratin, dhe pastaj këtu e kemi një mësim shumë të rëndësishëm. Që që ka pëtë Allah Azza wa Jalla në ajetin 54, Huda wa dhikra li ulil elbab. Ky libër është udhërfys dhe këshill për njerëzit e menqur. Që së përdojmë mundar pak. Të kjo që Allahu të baraka wa ta'ala po e përmend njerëzit e menqur. Do të më këthy të një tweet që e kombo në Twitter një informat shumë e nënsishme, vetëm pak sekunda më falni, në lidhje me ato feja jonë sa i ka japë rëndësi diturisë. Ne gjithë e dimë, mirë më lejoni të japi një statistikë. Allahu te baraka wa taala nocionin ilm dituri në Kur'an e ka përmend 866 herë. 866 herë në Kur'an është i përmendur apo përsëritet 866 herë termi dituri. El ilmu. Tashti menjëherë kur e dëgjon këtë statistikë, menjëherë tashti don me bëni llogari. Ku janë sot muslimanët? 1.7 miliard muslimon ku jonë prej dituris që Allah 866 herë e ka përmend diturin ku jonë sot muslimon po e ngritim 1.5 të madhe sa 1.7 miliard muslimon edhe mas kësa 1.5 po ashtë 1.7 të madhe për handin e ketë që e kanë sot muslimon të raport me diturin statistika e dytë Allahu të baraka wa ta'ala mendjen e njëriut në Kur'an el aqlu e përmend 48 herë. Me mendjen, dush muslimant u dhiqen me mendjen, mendje ju dhiq, menquria, shkolla, ju i padishni, ju gjahili, 48 herë. Shkojmë informata të rejtë. Allahu i mandrishëm nocionin fiqh, kuptim i thellë. Që qëni, dituria, jo çdo njeri që ka dituri mund të ketë edhe kuptim të thellë. Allahu të barë këva tala kuptimin e thellë, fikhun, jo në kuptim vetëm të fesë, po të gjitha aspektet dhe dimenzionet e jetës e përmend 20 herë në Kur'an. Shkojmë tutje. Allahu të barë këva tala e përmend 19 herë në Kur'an termin fikër. Fikër, el fikru në gjuhën toni bjen ku njeri u mendon, mediton, e përmend 19 herë. Pastaj Allahu dhul gjenel e përmend 4 herë termin waj, përgjësi, emancipim. Ku janë muslimanët përballë këtyre informatave sot? Ku janë muslimanët raport me këto statistika që Kurani? Prandaj Allahu te baraka ve teala po thot: "Wa kemi lënë në trashëgimi bani Israilve të Tevratin." I cili të vrat huden u adhikra li ulil elbab i cili të vrat atyre ka vit më shërby si odhëzim si përkujtim për ata që jënë të menqër e njëti është për Kurani përndaj Allahu të barek wa ta'ala kështu i kushtan dhe mendje të rëndësishme mendjes dituris nëzanjës e dijes arsimimit shkollimit e që muslimant nuk i kanë punë sot si duhet në raport me diturin, me arsimimin, me shkollimin, me emancipimin. Ne nuk do të ikim kësaj terminologjie. Neve nuk na intereson se si të tjerët e akceptojnë emancipimin. Neve na intereson se si neve na mësën dhe na edukon Kurani dhe pejgamberin në raport me emancipimin. Prandaj, vëllezër, këto statistika që i përmenda duhet vazhdimisht të jenë shumë të rëndësishme, për ndryshe ky Kur'an që Allahu te bareku ve teala na ka jap, na ka lënë dhuratën më të madhe, nuk ka më pas efekt në jetën e muslimanëve. Doktor Nabul se më një shembull bukur, se çfarë shembulli? Sot muslimanët kanë Kur'anin, që ku kemi Kur'anin? Elhamdulillahi rabbil alamin. Po ky Kur'an nuk po ka efekt në jetën e muslimanëve. Kur'ani muslimanët nuk ala muslimanët nuk ja kanë lën hapësirën
këtij Kur'ani që ky Kur'an me pas ndikimin e tij në jetën e muslimanëve. Doktor Mabulsi e marr një shembull shumë bukur, shumë thjesht. Thot para mendoni dikush e blen një stacion të një radio, një stacion me radio me informu njerëzit. Ose dikush e hap një shtëpi mediale, më të mirën. E ka aparaturën dhe mundësit edhe më të mira se sa BBC-e, CNN-e, El Jazeera, shembo. Sa është, cila ka me qenë dobija e këti njeriut, që ka investu miliona e miliona në këtë aparaturë dhe në këtë shtëpi mediale, nëse shoqëria nuk i ka aparatet, mekanizmat, për me i përcjellë dhe për me i përqu këto lajme që kjo shtëpi mediale është e ka aparaturën më të sofistikume. Nëse s'ka kush me të ndigu që bati hava të eki, edhe në që ka më ndodhë, ka me i ra pluhni edhe marimanga, edhe kanë mu amortizu edhe kanë mu prish me vetë vetim. E njëta, shemën e më mirë i takonë Allah o të mirë, e njëta është me Kur'anin. Nëse nuk ka kush e ndigjon këtë Kur'an, nëse nuk ka kush i jetësën mësimit e këti Kur'ani, shemën e kuptum, Kur'ani kërkon që ne t'jepim hapsiren ati njetën ton, e pasaj Kurani bën mrekulli me jetën ton. Kurani bën mrekulli me jetën ton. Vazhdon, ajeti 55, thotë Allahu të barëk vë ta'ala, fasbir inë wa'da Allahi haqqun, vë staghfir li dhembika, vë sabbih bi hamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Allahu akbar. Ma jetin 55, Allahu i drejtojt rasulit ton a.s. në vetën e parë. Mirë pa ajeti është i përgjithshëm blenë edhe mas vdekjes pejgamberit për të gjithë muslimanët. Allahu i drejtohet rasulit tonë i thotë: "Fasbir, puna jote më kon sabrli, tregohu i durushëm. Pse? Inna wa'dallahi haqq." Mos hara, premtimi i Allahut është i vërtetë. Ato çka Allahu ka premtuar, ajo ka mendoj, ajo do të vjen. Wastaghfir li dhanbika. Kërko falje për mëkatet e tua. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, men jazda mbramje, madhro, falendro dhe bëje tesbih zotin tënd. Do të ndalemi tek disa momente tek ky ajet i jashtëzakonshëm. Allahu te baraka ve teala po ashtu në Kur'an e përmend shumë herë sabrin. Një prej emrave të bukur të Allahut është as-saburu. Po ashtu prej, domthon një prej emrave të bukur të Allahut është as-sabur. Një pytje. Pytjen e nëzirim nga kjo ajet. Allahu të barë këvëtala për thotë, për thotë pejgamberit, ti të rëgohu durimtar, se premtimi Allahu të është i vërtet. Pytja është kjo. Nga kjo pjesë ajetit. Qka e motivën besimtarin me bo sabër? Ku gjenë motiv? Ku gjenë kurajo? Ku gjenë vullnet besimtari me u bo i durushëm? Në to qka Allahu për thotë, tërgohu durimtarë Muhammed, se premtimi Allah është i vërtet. Kjo e motivon, kjo e ushqen besimtarin me bosabër. Sa e din se, për shemë, hajtë ata marim këta jetë në praktik të zbërthejnë. Edhe do dit, i afrojmë i stinës dimët, botë atësarë, minës. Muquën dhe me marë abdes do të sabërë. Po hajde, alhamdulillah, i kena kushtet e mira, kena ujtë nëzete, kena bëjlera. Alhamdulillah. Po tash me dojnë për i shpis, e me shku dhejtë e gjamia, kërkot sa për tjetër. Tash të ki nevoj me pas një motiv që me haru që është minus 10 jashtë. Me haru. Dutë diçka, dutë me të motivu. Më kënë që e kini informatë se të shku në gjamit ku që me falë sa bajnë, ki me gjithë një pare, një qantë me plët kuqe, del, edhe të natës kap gjumi, po se ki këtë informatë. E kini informatë që pejgamberi a.s. ka thonë, ata që ecin në mëngjezin e hershem, në ersir, me shku me falë namazën e sabat, nesë në ditër i kiametit, ajo ersir do t'ju bëtë nur, dritë. Që, filloj marë motivi. Filloj marë motivi, që ti mu mos sabërli, edhe mos me dëbo ty telashe, tash ti qysh ki mu qu minus desa të shkër në gjami a ki kera s'ki kera, a dhe zkeri, a dhe zkeri në gjami a nëzit, a së nëzit ose
am kap gjumi më uksy se në shtatë gjysë kur më shkon punë, ose nëse shkoj në punë a muj me bo sabër am kap gjumi. Krejt këto dilema ti ki nevoj mu armatos me sabër. Për mu armatos ti me mu me sabër duhet me pas motiv, diçka që të ushqen. Motivi është inna wa'dallahi haqqun, premtimi i Allahut është i vërtetë. Që kjo motivi? Ne synojmë edhe i minisë me shku drejtë gjennetit më të lartë, insha Allahu ta'ala. Ato që ka Allahu i ka premtu për ne janë të vërteta, nuk kemi dilema. Prandaj edhe bojmë sabër. Prandaj ky ajet vëllazër është ja, është zakonisht i rëndësishëm. Do t'i kthehemi këtij ajeti vetë po do me përfundu, do t'i kthehemi jon 2-3 elemente të rëndësishme. Tash ka thotë wastaghfir li dhanbika. Kërko falje për mëkatet e tua. Imam Al-Qurtubi rahimahullahi përmend 3-4 mendime që kanë përmend 5 sahabive. Wastaghfir li dhanbika, kërko falje për mëkatet e tua, tash ne automatikisht e kemi një informat. A nuk ja ka thënë Allahu të dërguarit ton mëkatet e kaluara dhe të mëvonshme? Po çka ka me kërku falje i dërguari Allahut kur në fakt ai mëkate nuk ka pas, mëkate kanë qenë prezente vetëm ato mëkatet e vogla që kanë të bëjnë me anën njerëzore. Apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e për çka ka me kërku falje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mendimi i parë, shpjegimi i parë, kërkon falje për ummetin e tij. E dyta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërku falje dhe kjo ka qenë forme ibadetit, se kjo ka qenë dua dhe duaja është ibadet dhe në fakt pejgamberi e ka bërë këtë veprim për me qenë shëmbëltyr për ne, për me mësuarve me bukur, me kërku falje. E treta është jashtëzakonisht e bukur, është fare e bukur është. Oh, hallvësht. Kanë thonë ulemaja, pejgamberi a.s. ka kërku falje për mëkatet e ti, se pejgamberi në çdo moment prej një shkallë të lartë është ngjitur në një shkallë më të lartë në raport me njohjen e Allahut. Dëgjoni këtë që shumë e bukur është. Subhanallah. Pejgamberi a.s. e ka njoft Allahun. Njohja e Allahut nuk ndalet. Me njoft Allahun nuk është që ti thush, valla unë e kam njoft Allahun dhe kam mbrit deri në çet pikë edhe më nuk ka, nuk shkoj, nuk kam ka shkoj për te. Njohja Allahot në kuptan se në zemën dhe shpirtin tëndë lullëzën dhe vëtëshmëria, dashurinja ndaj Allahot, frikë respekti, sinceriteti, mbështetja në të. Të gjitha këto janë frytet dhe rezultatet që vinë prej njohjes së Allahot. Pejgamberi alisam, kër e ka njoftë Allahon në një gradë, një moment ka arritë më ngritë në një gradë më të lartë, tash pejgamberi alisam ka kërku falje për ato momente që ka qenë më herët. Se tash e ka po, qka është madhria Allah të bare kërta? Pra dhej, kjo është aj kuptimi që kanë përmend ulemaja. Wasabbih bihamdi rabbi kebil ashiyi wal ibkar, dhe falendero dhe bëje të spi Allahun më njëz dhe mbramje, madhroja atë, lartësoja atë. Një kuptim është se para se më u bo obligim falja e namazit në Isra dhe në Miraj, muslimant i kanë falë vetëm dy namaze, sabahin edhe akshomin. Kjo është një kuptim. Kuptimi tjetër që nuk vjen në ndesh me kuptimin e parë është se njeriu ka nevojë të kohën ta madhron dhe ta falendron Allahun. Madje sa më shumë njeriu mësohet me lartësuar dhe me falendëruar Allahun, atëherë ai është më pran Allahut te baraka wa taala. Bukur shumë. Mirë, do të ndalemi tek çështja që e cila ka të bëjë me premtimet e Allahut. Kjo është më thjesht. Sa jemi ne të bindur në raport me këtë parim islami cili është bazik. Ku jemi ne? Sa kemi njohurit nevojshme ne në raport me premtimet që Allah i ka bo? E lexojmë Kur'anin. Kur e lexojmë Kur'anin, lexojmë ajetet ku Allah o premton se do t'i ndihmon besimtarët. Ku Allah o premton se ata të triumfojnë. Kjo krejt. Mirë po, në jetën e përditshme, në raport me këtë parim, premtimi i Allahut apo premtimi i Allahut, s'ka kur, ndash një ishte ndërmjet, nuk e kemi punë si duhet në praktikë. Doktor Nabulsi ka marrë një shembull të jashtëzakonshëm. Do të më përmend. Për më tregu realitetin faktik të muslimanëve. Thotë doktor Nabulsi, lexova në lajme se atje në Maghribin Arab, do të thonë në Marok, Marok e Tunisë ajo pjesë, si duket në Marok, farë nuk është më rëndësi në cilin vend, atje është ndërtu një gjami e cila, do më thonë, për masat e asaj gjami është gjamia e dytë më e madhja në botë. Edhe
duke lexu për këtë lajm, duke lexu për informatat, për masat e xhamis, specifikat, karakteristikat, thot në një moment erdhë edhe tek një informat që ka lidhje me këtë xhami madhështor. Thot në këtë xhami e kanë rregulluar kiblën që domethënë nëpërmjet laserit edhe ti edhe me bu me hin xhami edhe me dasht me gabu kiblen nuk ki shans, domethënë çaq shumë precize çaq. Kret domethënë teknika e sofistikuar bashkohore është vë në funksion arkitektat e kanë zbatuar teknologjinë moderne në arkitekturë xhamis. E tash, doktor Nabulsi e ka bërë një koment lidhje me këtë bukurosh, alhamdulillah që po e ndërtojnë muslimanë, s'kemi një asgjë kundër. Edhe alhamdulillah që e kanë vu, edhe e kanë fut në shërbim, edhe teknologjinë moderne, alhamdulillah. Ky thot kështu, thot nese, kjo është komenti i tina, thot nese një muslimani devatëshëm, besimtar, i përkushtum, i cili bën përpjekje të nkohën tjetë muslimani devatëshëm, lexon Kur'an, e fal namazin, largohet pi harameve, kur bën një gjuna, pendohet te Allahu, ka vendosë me fal një ditë namazin në një vend të huaj, edhe ka bu përpjekje me gjithë kiblem, edhe e ka fal namazin, po kur e ka fal namazin, e ka kuptu se e ka huq komplet kiblem. Namazi i këtina është 100% i pranum. Madje, namazi i këtina është me miliona dhe miliarde herë më i mirë sësa ata, tash në këtë rast, që falen në gjami që me centimetra, milimetra nuk lurë kibla. Po qka ka kjo rëndësi? Kjo është formale. Sigurisht se ne, tash për mësë mund keq kuptu, a mund të falemi ne e të mos drejtohemi saksisht ka kibla? Së mund të falemi. Se për mu drejtu ka kibla është kusht pe kushtove të namazit. Nuk ka diskutim. Mirë po, qka do me thonë kjo gjë e ndërum? Kjo gjë e ndërum do me thonë se fetaria formale dhe si përfatsore nuk në levitet. E tash në lidhje me ajetin 55. Fetaria formale si përfatsore nuk është e mjaftushme për më ardhë premtimit e Allah që Allah i ka premtu besimtarve. Letkena ta nëte dit fetari formale nuk është e mjaftushme. Se nuk vjen përmtimi Allah, dhëtë fetarit të vërtet. Qfarë fajde ka? Qina autobija nëse një njëri, natën dhe ditën? Sfarë kime e pyti, a i thotë, islami është madhështor. Kurani është madhështor. Islami është islami. A i në fundë kur ashtë të falat, ashtë të përra vdesa. E këtu? Kjo fetarit. Ne nuk po them që kjo nuk dhëtë të përshëndetit. Nuk po them të shënjeri dhëtë më gjujtë. Mirë, ne po flasim për këto që ka Allah i ka për pejgamberit. Fasë mirë. Tërgoj dërushëm a Muhammed 23 vite. Në fundë që të në pejmekës kej, që i ka mbo sahabëve. Im me wadë Allah e haq. Dije, s'ka dilema. Premtimi Allah të është i vërtet. Tash ne këto jemi. Du me e lexu edhe diçka shumë më rëndësi. Që është, i kemi diku edhe një 50 minuta, inshallah, tala. S'kam qara, po a lexu edhe një koment të një hoxhe të ndëruar shumë i bukur ai koment në lidhje me shokët e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Kemi nevojë ne me i pas parasysh. Hoxha i ndëruar që i ka shkruar këtë koment, vjen profilin e tij e ka emrin doktor Ali Sallabi, është një prej hoxhallarëve që konsiderohet referenca më e mirë dhe pothuajse hoxha më i zëdhshmi dhe më punëtori në historinë islame, është libian. Në gjuhën shqipe janë disa librat përkthyme nga ky autor, libri që flet për jetën e Abubakrit, Omerit, Uthmanit, Alis, libri që flet për historinë e perandorisë osmane, një hoxh i mrekullueshëm, një dietar islam. Thotë kjo informat ka lidhje me ajetin 55. Po flasim për premtimet e Allahut. Po na kemi nevojë pak tash, pak kemi nevojë të marrim pak vullnet, pak për kurajo, pak më trimnu. Ky dje ka bën një status dhe thot: e kemi detyrimisht obligative ta kemi të njohur këtë send. Cilin send? Thot, a keni dëgju për Sumejen? Të gjithë një kemi dëgju për Sumejen radiallahu anha, e cila është shahidja e parë në fejnë islame.
e kanë qarë për gjysme kuaj. Thot, a keni dëgju për Jasirin, djalin e Ammarit, babën. Kemi Ammar ibn Jasir. Jasiri, baba i Ammarit, që pejgambera e samë kërë ka pa, ty e përsekutu Jasirin, ka thonë, sabër, bëni familja e Jasirit, se nuk mundën, s'kem që ka ju ndimojmë, sabër bëni, veç për shahadet ju në përsekutu, dhe në vrasje. Thot, a keni dëgju për Mus'ab ibn Omerin, radiallahu anhu, që ju kanë këput të dy durdë, është përsekutu, o konë për një familjes shumë të pasur, kur ka ecë rrugve të Mekës, nga parfumi që e ka përdorë special në atë kohë, e kanë ditë që kësaj rrugë pas ka kalu Mus'ab ibn Omeri. E ka që pejgamberi hoxh me umsu muslimanve në fillim të islamit në Medine, Kur'anin dhe islamin, pashku muslimat Medine. Në fund, kur a ardhë kjo dhe ka ra shahid në betejen e Bedrit apo të Uhudit, nuk kanë pas në muslimant me qka me mlu, se ju kanë gris pantollat e i kanë marrë do fletat, do të pembe, e i kanë pejgamberi e samë, mlojni këtë zotnit malë që i ka ardhë garderoba prej i jemenit në të kohë. Thot, a keni dëgju për Hamzën, radiallahu anhu, aqa i pejgamberit, a.s. A i buri ma, edhe e dini në fond si është masakrue. Thot, a keni dëgju për Abdullah ibn Gjahshin, Sa'id ibn Rabi, Amr ibn Gjumuh, e tash dhe i sapa në nëzën dhita nese me njësë historinë e këtë në burave. Që shka thot? Thot, të gjithë këta dhe shumë të tjerë, këta nuk e kanë përjetu për asni moment i zetin edhe kërarin e muslimanve. Këta e ndek, muslimant jënë konë të përsekutum. Këta se kanë mri, që ka i blenë më konë muslimant me i zet, më sërani këtë fjallë, krenar. Edhe këta nuk i kanë mri kohën kur muslimant jënë bo më këmsa, me ke dhe me dinë. Thot, këta nuk i kanë pa qëllirimet që kanë ndodhë në kohën e Omerit radiallahu. Kur kanë shku në Afrikë muslimant, në Afrikë, Egjipti, i sotë shumë dhe pjesë tjera të botës. Thot, këta nuk i kanë përjetu fitore të Khalidit, radiallahu anhu, Khalid ibn Walid, një pe komandantëve më të shumë pejgamberit tonë, sallallahu alaihi wasallam. Thot, asë nuk i kanë përjetu i zetin dhe krenarin e Rib'i ibn Amir, i cili ka komuniku drejt për drejt me Rustumin, një prej të parve të përëndërisë persiane, kur kanë shku muslimant, atje, edhe me Azgoni, Azgon, u shkur e Bi'i bin Amir, Azgon para Rustumit, Azgon me një kali pani, e nuk i kam përjetu këta këto, ka shku Rib'i bin Amir, Azgon, i kanë thonë, ha, dhe më thonë, histori këta si kam përjetu këto. Thot, këta mburra që i përmendim, nuk i kanë përjetu fitore të Harun ibn Rashidit. Harun ibn Rashid është një pej prisave të muslimanve në dinastin e Emevite, i cili ka thonë edhe me re një ko, është storia, po për mësme zjatë. Nuk ka thonë me re, asë me re, po aj ju ka drejtu reve, dhe më thonë, aq ka qenë ambicjazë. Thot, mirë po, këta e ka njës rrugën. Qëta që i përmendën sumejen, këta e ka njës rrugën. E, dikush tjetër e ka bitis, më rëndësi o vlazet më konë në rrugë, më konë në rrugën sëratën mustëkim, më konë në rrugën e gjenetit. Dhe ku shkon ti, ajo pun nuk marët, pe me e pe te, ajo pun varët prej Allahu të barë e kohëtara. Po, ajo që ka është, më rëndësi është më konë në këtë rrugë, prandaj, të fjallë të bukra që ishin krejt, caktimi Zotit, rastësi në lidhje me ajetin ton, edhe kë postim me jepi me të vërtet një përshtypje të mirë, dhe pata dëshirë këtë përshtypje edhe këto ndjenja të bukra, me inda me ju, në lidhje me këtë parim shumë të cishën fejnë ton, inna wa'da Allahi haqqun, përëmtimi Allahut, është i vërtet. Përëmtimi Allahut. Ne pse falemi? Se Allahu te barekuhu teala çka na ka tregu për namazin? Pejgamberi sa më ka thonë namazi do të jetë nur për ju, në dunjë edhe në ahiret. Wallahi, çat dakik kur vjen momenti që kanë më nalshun varr, ne kemi më pa efektin e këtij nurit namazit në momentin kur kanë
me nalon edhe kanë me nalëshu në varr edhe të gjithë të tjerët pej dynjas, pej njerëzve të dynjas edhe familjarët tonë kanë me nalon vetëm se qashtu një zi Allah me të lonë vetëm dhe ti kime e pa namazin pranë edhe afer kokës sate që ka kjo dritë? Ka mërë kjo dritë? Ti se din, nuk e din dhe të unë jëmë namazit unë jëmë edhe kjo namaz nuk ka munda prej teje deri sa ti e merë atë dëgraden që Allahu të barë kërë tala nga mirësit dhe mëshira e ti ka me ta bo për hajtë në gjennetë dhe mu insha Allahu tala Allahu në mundësof gjennetin neve dhe prinderve tanë na i fatë gjenat neve dhe të prinderve tanë dhe mbarë muslimanve Allahu adin mëse miri unë e kom pas plan program edhe një 4-5 ajete po shkoj koha insha Allahu takohemi me hajrë sa të një javë Allahu adin mëse miri wa sallahu mëna muhammadi wa ala wa sallahu alaihi wa sallam